E para, asgjë e re. Pra, nuk po ndodh fatkeqësisht asgjë e re me diplomacinë. Kjo zonja me ata dy zonja, në fakt me këtë zotriun, deputetin që kanë shku, nuk po na sjellin risi, nuk po na sjellin marrëdhënie dhe kjo është e keqja e vendit. Pra, po s'mujnë menjëherë me të sjellë. Nuk është aspak me rëndësi se ka skutavën këta korridoreve, sepse neve po na qesin keq. Nëse ne shkojmë vetëm marrëm resme, thojnë në Shqipëri, korridoreve, ne po na qesin keq. Ne duhet me pas përfaqësim dinjitoz. Kjo fotografi është shumë dinjitoze. Unë e besoj që kjo e kam shef që mos me i gju këta militantat pastaj me linçu. Po, i vetmi takim që kemi pa deri në këto momente, serioz është ky. Dhe nuk kam pse çfarë rëndësie të keqe paska kjo, çfarë arsye paska për me mshef këtë foto. Pra, e kam mshef sepse këta e linçojnë. Po ne që dyta, që ka pas mendimin për Grenellin, sër që dallon prej tyne. E dyta nuk po ndodh asgjë e re me diplomacinë tonë. Po ndodh ende çorientim politik. Këta njerëz kanë shkuar në New York për me mujtë me çorientu edhe një herë masën këtu. Asi gjo. Këta nuk janë mo me rëndësi. Të qa mënët me ndiku të masa ky takim i New York, vizita New York? Po për shembull, këta bënën lajm fantastik që Albini po niset për Amerikë. Pa, jo shko gjani farë lajme, se nuk është që i ka ra shpesh. Po, në Amerikë mund shkon gjithkush. Në New York, pra, nuk shkon kështu. Kjo mas e hutume, unë nuk e di edhe sa mund shkon. Po, këta njerëz, këta që i kam votu se për mu këta do të bojnë që donë. Këta mu nuk më përfaqësojnë kurrë. As më kam përfaqësu, as më përfaqësojnë. Pra, kjo mas, këta njerëz që po i votojnë këta njerëz, unë me konë, votu, lideri im që e kom votu, edhe me i bon qëto gabime, unë e kisha prit në aeroport, edhe kisha marrë me ndihmë shpejt e kisha çu në neuropsiatri. Këta njerëz kanë nevojë për trajtim. Këta nuk janë mirë. Këta po na çojnë në humnerë. Prandaj duhet vetëdijesohemi ne si popull. Nuk shkon kështu. Nuk ka logjikë kjo politikë. Ku po na çojnë kështu? Krejt bota na ka mbyllë dyert, këta na shesin neve resme nëpër korridoret New Yorkut. Ku po shkon ky popull? Afërdit? Rreth fotos. Po, fotografi. Po qa me thonë, pajtona komplet me qa thanë parafolësit e mi. Mënyra se si... E keqja që krejt pajtojnë me një Po, mënyra se si ajo rre nuk don me dalë në foto të tregon. Jo, për shkak se kjo Prandaj është mirë me ardhë dikush që s'pajtohet me neve. Se s'është asnjë të shkru, do më thonë atë nuk e di. Ja e përballoni. Aja ma shumë ishtë dashtë me konë e shqetësume që kalon ato atje e ka qitë gjyri që ishtu, se ka afru mangat. Keshtu të thonë, me pas konë në kohë të tjera. Ajo presidente kë... Në kohë të tjera me pas konë në orë, ajo si shkon ullë atje. Ajo shkon ullë nalt. Edhe ti shtash edhe pak që tash jeni të dëgjoj. A zoti Begaj, para Begaj, para po, edhe ja çoj regjis, le ti të u kap edhe të veni ku ul presidenti. Po, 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 Diplomaci është shumë rëndësi. Diplomaci është shumë rëndësi. Do na me çka ka rëndësi këto? Veç ti gjoj do po të t'ja çoj regjis edhe të tregojnë rëndësinë e vendit. Disa ti gjun ti fotografi. Ku ka qenë Hashim Thaçi? Na gjej fotografit, jeton ajo që am tërheqi shumë the që qyshu ul për shembull Grenelli. Na media, do të thonë krejt mediat e analizojnë edhe gjuhën e trupit, sidomos kur ka të bëjë me çet pjesën e diplomacisë. Çka po kallzon që kjo për ty? Unë për momentin i kam dy probleme. Ai që shullë edhe një mizë që po më sillet. Edhe që miza në dy. Qatë mizën e pata po. unë. Miza ka tendencë me kon. Ajde, pak Të dosh me kon panel edhe po. miza. Në fakt, kjo tregon mënyra se si pa të keq, po si llogarit, domethënë. Okej, jo, po shpelexojnë gjuhën e po, trupit. Po, si llogarit. Tash e keni parasysh që veç shtetit Teksasit është sa komplet Evropa. Krejt, në ta. E kjo është i dërgum special i shtetet bashkuara që në kupton edhe i Teksasit. E që po mënaj që po kallzon arrogancë pak në këtë? Jo, veç ju kallzon... Kallzon që ma autoritet. Veç ju kallzon që kush është bosi. Po. Në më thonë, këtu e ka dy presidenta, një ish kryetari kuvendit që është Elisa Spiropali, ambasadori i shtetit fqi, Kroacia. Kroacia e kështu me radhë. Dhe më thonë, mënyra që shu ullë, mënyra që që komunikon, t'jep me kuptu që ti du të me pas kujdes. çka po flet, qysh po sillesh, sepse Shtetet e Bashkuara sot drejtohen nga Donald Trump që edhe veten e çudit me veprime. Veten e zen tu u çudit çka bona. Tash, këto... Fort, ai ka mhm, Shumë ke interesant. Këto... Donald Trump veten e çudit me veprime. Ma, ma, ta shka unë. Në është. Ideja, ideja është që kur i dëgjon këta klaun tu thonë nëpër televizione që ne kemi dallime me Amerikën, unë pa asnjë përgjegjësi publike. Vetë në shpi, kur jam nuk guxoj me thonë këto. Unë me pas dallime me Amerikën. Dikush kish me thonë jetën servil, për shembull. Po mo, unë jam servil deri në vdekje Amerikës. Servil deri në vdekje. Pse? Po, a tini më kujna konë 98, 99? Po kjo s'të bën që dush me konë servil, për shembull. Të bën. Jo, të bën, valla. Të bën, të bën. Mentaliteti Nuk është servilizëm. Nor, nuk është servilizëm kur ti e respekton. Unë me ty po vnej komunikimin më se. Po. Nuk është servilizëm kur ti... që jetoni është shumë servil, sa që asë në shpe nuk guxon me nuk keq për Amerikën. Amerikanëve, jo, gjithë ditën letojnë. Për ato tonë letojnë. Unë të kom thonë edhe para këtij emisionit. Më të shajt kjo, kjo garda e qenërisë është knaqsi për mua, vlen, se që me thonë, më të livdu, më të livdu këta dhe ti tash me një koment ty në me thonë qyre më livdu këta. Ma du të me shku me bo një tush, po, le ato, ik, mos u merr me ta, po ideja, ideja është që kur i dëgjon njerëz që kanë votë. Shumë i vrazhdë jeton kështu. Jo, më jam korrekt. Se qyre, kqyre për çka po flasim. Se e dërgova po të. Kqyre për çka po flasim. Kqyre për çka flasim. Edhe kqyre ku ka qenë Vučići? Vučići në anën e kundërt. Absolutisht. Për qëta është shumë e rëndësishme shumë e rëndësishme është pozicioni. Ku pozicionohesh. E të kthehemi hala për para, për shembull. Edhe ku thujnë ata që duhet me qenë ti. Po se aty është... Sa ata e bojnë protokollin, ata e bojnë protokollin. Ku thujnë ata. Është protokoll. Këto problemi, këto problemi kur na fillojnë... Shikoj këtu, është Maas Merkel. Po. Po pra. Macroni edhe ky koflarti. Problemi... Po jo, shikoj e pozicionin ku është i ulët, sa, dhe më thonë, renditet shumë, shumë afër figurave kryesore të po, botës. Edhe ti e dëgjon Nora si përfundim, si përfundim e dëgjon Arjeta Fejzën, Arjeta Fejzën nga Mitrovica, Kur thët në një moment thët ne kemi dallime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A më veç me ditë me na tregu që deputete e Republikës së Kosovës. Është deputete, deputete e Kuvendit të Kosovës. A ki parasysh, a ki parasysh, po, veç një moment ku nalesh edhe menon, mendon, ne kemi dallime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po qysh. Hani dhe pse as guxojmë me pas jetën dallime? Po veç për çka? Kemi njerëz në drejtë. A kupton, sepse dronat kur po fluturojnë në veri... Jo, pse duhet me pas në dallime me ta se? Jo, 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 kur po fluturojnë dronat në veri, ti po dohet me thonë, vëllai KFOR-i për këtë punë.